Tash pas transmitimit të filmit, që e këshyrëm filmit të quajtur pra të pa identifikuarit, këtu me mu e kam një panel, prej cilve është autorja e filmit, Marija Ristiq. Faleminderit që ke ardhë, Marija, dhe faleminderit për këtë film fenomenal që e ke bo edhe që ke hargju kohë kaq shumë me i gjetë këto dokumenta dhe me i gjetë njerëzit përgjegjës drejt për drejt. Faleminderit edhe Fred Abrahams që është këtu me neve, njëri prej njerëzve që i ka gjetë i pari fotografit nga organizata Human Rights Watch. Faleminderit që ke ardhë për Amerikës sot, Fred, me qenë këtu me neve. Gjithashtu me neve janë edhe Sevdje Morina, shefi Prokurorisë Speciale në Prishtinë, si dhe Jonathan Rattel, zëvendësh i Prokurorisë Speciale pranë EULEX-it, si dhe Bekim Blakaj nga Fondi për Drejtën Humanitare dhe Kreshnik Gashi nga Drejtësia në Kosovë. Fillimisht nështë me fillu debatin me ty, Marja. E di që mas ka qenë shumë vështirë me mri dejt e këto informata. Megjithatë, ke arrit në fund ditës me majt promovimin e këtij filmi, me e promovu edhe me e Shfaq edhe në Beograd. Qysh ishin reagimet javën e kalume, kur e shfaqe në Beograd, kene kishit panel, si reagun autoritetet atje, edhe apo një është ma sigurt, ama pa sigurt se gjatë bomjes filmit, tash ma se kemi mri në transmitim edhe në Prishtinë dhe në Beograd të ti. Thank you all for joining us, and thank you, BN Kosovo, for hosting this event. Yes, we had a premiere in Belgrade a week ago, and even though we thought it would be problems, it actually went surprisingly well. The audience reacted also surprisingly well. I think what they found most interesting is that they heard both witness and perpetrators speaking about the same event. And that is what I think for Serbian audience a new thing, because we used to hear victims a lot, and there is a mistrust in Serbia whether this is true or not. And when you hear a Serb speaking about the events, then they less question what actually happened in Kosovo War. Who we had at the debate, and unfortunately not in the film, is Serbian war crime prosecution, which I think is a big flaw of this film, because we didn't hear them in the movie and why they didn't issue any indictment. Unfortunately, they didn't want to speak. But at the panel, they said that the process is hard, that the removal of bodies is not considered a war crime, neither a crime against humanity, so that is not the job of their office, and that this should be a job of the other Serbian institutions. So this was, I think, to me, maybe the biggest, I can say, impression from the panel, that they didn't deny the content of the film, but they actually tried to undermine their responsibility for the fact that there are no indictments against generals or from the army or the police. How hard was it to do the film in the end, and how hard was it for you, and that someone like you, a journalist, does all this, digs up all these documents, and prosecution in the end somehow overlooks it? It was hard, but in a way, when you reach the obstacle, you then get more strength actually to continue working on that. So we didn't have the support of the Serbian institutions. They didn't want to provide any document, neither the indictments nor anything related to the trial. So all documents we got from the lawyers in the cases. Then we got the support from the International Criminal Tribunal and the court in Stockholm, which also prosecuted part of this crime. So we were in a sense blocked from the Serbian institutions, but the other institutions abroad were very open, and Human Rights Watch also, BN Kosovo, and the Humanitarian Law Center as well. What was the most difficult moment doing this film? The hardest thing? When I realized that people who we are trying to target in the film are actually informed that we are filming this, and they started to inform each other. So basically, they were trying to prevent other people to speak out. So at one point, we were worried that we will not
manage to prove anything because we couldn't get the police officers speaking about this. And some were prevented to talk of some sources, right? Yes, several of them were prevented. On one interview, we even went to film the person who was involved in the crimes, and he told us that he was called by a police officers saying that he has a family and that he should actually worry about his safety. Then we had some police officers who were actually investigating the crime. They were calling the witnesses saying they should not speak out. So this was, I think, the biggest problem we had, but I think we managed somehow to overcome it. We didn't have all the people we wanted, but maybe in the next film. Fred, very somehow predictably in the film, you said that you are worried about the trial and that the people on top are not being got. But then at the time when you did the interview, you didn't know the result you know today of that trial. What do you think of it now? Well, first of all, I just have to say to Bern, congratulations. I mean, I don't know how I'm coming to Marija after, but what a powerful film, and especially to Marija. Mm-hmm. You know, and she said that it's important in the film that Serbian fighters were speaking, you know, and it's equally important that this was made by a Serbian journalist. I think that's worth to say. It gives it an extra value and credibility. And I thought, just a reaction to the film, if I may, is it was in many ways a visual human rights report. And you know, having the victim testimony and the perpetrator testimony, the lawyers, you had all the angles of a story, and you were really making a case, actually. You were making a case. And I think for that, it's a huge contribution, really. In terms of the question, you know, this is a long, long process. And I always knew that the cases in Belgrade will go slowly. The decision last month, was it last month, was a surprise. This I didn't expect. The decision to free up all the accused, correct. Right? They're not exactly free. You know, the case is still going. They have not been acquitted. That's important. But the verdict was overturned. And so I knew it would take time, but I thought they were small enough fish to be sacrificed. And do you think enough evidence was presented throughout the reports you read from that court? Enough evidence was presented to even not get to the decision like that? I mean, maybe my answer will surprise you. Clearly, war crimes were committed, no question. But I was not monitoring the trial. Mm-hmm. And in the end of the day, the judge must be convinced with the evidence. And without monitoring the trial day in and day out, I can't say if the decision was right or wrong. A crime was committed, absolutely, and some of these men were there. But were they responsible? That's for a judge to decide, and I can't say without watching it more closely. Before we go to others, you, Marija, did go to the trial, day in and out. For 3 years, you followed this trial. Very, very sort of obsessively. I know you followed the trial. Were you surprised at the decision? And in what was it based judicially? I was surprised by the decision very much because for some of the fighters, I could expect that they could acquit them on the basis of the previous decision of the appeal court. But for some of the fighters, I think there were more than enough evidences to actually keep up with the verdict, because we had 2 protected witnesses. We had so many witnesses, Albanians, who were identifying people. We then had Human Rights Watch report and other military documents. So for some people, there were for sure enough evidences. What was the problem is the fact of the command responsibility. Serbian courts are very rigid, I can say, when sentencing people on the basis of the command responsibility. And this was the first time
that a commander was sentenced for a war crime. So appeal court asks so much evidences for that, and they couldn't get that. And that is why they decided to bring back the case again on retrial, which I think will be a huge problem, because we now got an information that some of the witnesses will not participate now in the trial. So it's a question how this trial will actually continue and what will happen. And I think, bearing in mind that this one lasted for 4 years, we can expect that this one lasts at least 2 or 3. So, and then again, they have a right to appeal. So I don't think that we will see outcome in the upcoming 5 or 6 years, which I think for the justice is really problematic, because we get to almost more than 2 decades after the crime and no verdict. Zonja Morina, sa i përket kapacitetit të Prokurorisë Speciale të mirët me krimet luftës, jam të folë për prokuror lokal, a kemi në rend të parë, apo na shpjegoni, që është ka herë konfuze, a kemi drejt mu marrë me krimet luftës apo jo? A mirët vetëm e uleksi, a mirën edhe prokuror tonë special? A jeni tu marrë me krimet luftës, sa raste kanë fillu, qysh është u zhvillu edhe cilat janë sfidat e prokurorëve lokal me u marrë me krimet luftës? Fillimisht më lejoni ta komplimentojmë zonja Marije për një film dokumentar shumë realistik, për rrethonat cilët ka bë, edhe për guximin e saj. Sa i përket pyetjes juaj, në Prokuroria Speciale është kompetente për hetimin edhe ndjekjen penale të krimeve të luftës. Po është e vërtet, prokurorët vendor merren me krimet luftës, po kanë vetëm një numër të vogël deri tani në duart e veta, janë vetëm 17 raste me 71 persona që kanë kaluar në duart e prokurorëve vendor, ndërsa mund t'ju them që prej vitit 2010 e këndej nga pak janë marrë, ka raste që prokurorët i kanë përfunduar dhe ka shku deri te vendimi formës prerë, një rast ka shku në gjykim, janë liru, apeli e ka kthy në rigjykim procedurat tona, siç u përmendën më herët, disa vite, përfundimisht janë liru ata, po është një shembull që prokurorët vendor kanë punu. Me ndryshimet e fundit ligjit rreth mandatit e uleksit, prej vitit kaluar rastet e reja e uleksis mund të filloj, edhe presim që gjitha rastet e krimeve të luftës, të cilat janë shumë të bartën të vendorët. Prej 17, mas jemi të statistika, dhe më thash, 17 raste e 71 persona janë të përfshim. A e keni fjallën 71 viktima, a keni fjallën të akuzuar? 71 dyshuar. 71 dyshuar janë fazat ndryshme edhe janë status të ndryshëm. Ka raste që janë në hetime preliminare, ka raste që janë në hetime formale. Për sa viktima jemi të folë në 17 rastet, me cilat po mirën jo? Nuk i kam ato të dhona, tash sa raste varet, dikun ka një viktim, dikun ka ma shumë, po mund t'ju them që këto raste janë raste që nuk janë ato masakrat e mëdhaja, ende nuk i kemi marrë, ato ku ka viktimat shumë ta me qinda, si që janë Meja, që është Dubrova, pse presim shumë shpejt i marrim. Tash është u bo prej prokurorëve të uleksit që kanë qenë kompetent deri tash për krimet luftës. Pyet pse, a mund të merren vendor, pas një problem, mirë po ma herët ka qenë një marrëveshje që prokurorët vendor mos t'i trajtojnë krimet e luftës. Nuk e di pse, veç mund t'ju them që nuk ka pas probleme, nuk ka pas kundërshtime, nuk ka pas refuzime të marrjes rasteve, mirë po ka qenë një qëndrim, ka qenë një marrëveshje që tjetër kush e ka marrë, që ne nuk kemi pyet, po në bazë të asaj marrëveshje që... Kush tjetër kush e ka marrë edhe ka ngësën? Mendoj se ky ka qenë një vendim politik, ka qenë mes ish kryeprokurorit të Kosovës me kryeprokurorin e parë të uleksit që ka qenë në Kosovë, është një marrëveshje që prokurorët e vendor nuk detyrohen të merren me krimet luftës. Tash mund t'ju them se gjithë prokurorët e Kosovës janë të gatshëm përkundër sfidave, përkundër vështirësive, përkundër kohës gjatë kaluar, janë të gatshëm që të trajtojnë gjithë këto krimet luftës, me aq kapacitet që kanë edhe t'ju japin përparësi. Zonja Morina, më bëu më konkret, e majnë men këtu kohën e unimikut që janë marrë me krimet luftës, kohën e uleksit që janë marrë me krimet luftës, po që ky popull nuk ka pa progres të madh. Pse po çka na bin që me juve që i merrni tash rastet, mas 14 vjetëve, po i merrni rastet ndoshta të riciklume, të pakryme prej unimikut e uleksit tash ju, pse keni mi kry ju nëse si kanë kry këta tjerë?
Ndigjoni, nëse e them se sa I përket krimeve të luftës është bo fare pak ose nuk është bo as pak, nuk po them kur gjë të re. Këto e kanë thonë shumë raporte ndërkombëtare, këtë e dim, është raporti I fundit I OSB-s vitit 2009 që ka thonë që është bo fare pak edhe bashkësia ndërkombëtare të përfshi Unikun edhe Uleksin ka dështu në dhënien prioritet krimeve të luftës. Edhe për vitit 2009 e këndej është bo shumë pak. Unë nuk po garantoj se keme bo ndonjë bom, se keme bo suksesi ka me qeni aty për atyshëm, po unë po ju siguroj gjithve se prokurorët vendor janë gatshëm me bo aq sa mundën, aq sa është ndurët e tyne, guximi nuk mungon, vullneti nuk mungon, motivimi është shumë I madh te prokurorët, se cili ka dëshirë që një herë për gjithmonë të spastrohemi për këtyre krimeve që kryesit e këtyre krimeve dalin para drejtësisë dhe një herë për gjithmonë të nisin jetën nga e para, sepse derisa mos të adresohen mirë këto raste, edhe çështja e ecjes përpara vendit edhe raporteve mes dy shteteve nuk do të jetë nivelin e duhur. Faleminderit. Mr. Rattel, we got some statistics from Ms. Morina. I would also like to know from your side, how many war cases has EULEX dealt with and finished? How many started, but how many as well finished convictions have we had since your mission has been here? Well, thank you. I want to thank the producer of the film, Maria, and Byrne for the excellent production. I have to say it's an exceptional film. I know you're interested in statistics. I can tell you this, that EULEX today is engaged in 700 investigations. 700 War crimes? War crimes investigations. This is WCIU, War Crimes Investigation Unit, and SPRK working together on 700 investigations. Those are investigations, some of which have reached the prosecutor's office. 190 of those are filed in the SPRK and are being conducted by EULEX prosecutors. One of those cases that you just saw in the film today was the events in Shfaq. EULEX was deeply involved in that investigation, was deeply involved in the investigation of those offenders, and has been cooperating with Belgrade and was instrumental in causing those indictments to be laid in Belgrade. People don't understand that, but our relationship with Belgrade is essential for the future conduct of these war crimes investigations. It is only through our relationship with Vladimir Vucevic, Dragolub Stankovic, and others in the Belgrade Special Court that we can assist them to gather evidence so that they can lead these indictments. It is unfortunate, I agree, the trial has been, by the High Court of Justice in Belgrade, been reordered for retrial. I understand that. There's a disappointment with that, but there will be another trial. I understand the disappointment with that, as Byrne has correctly pointed out, that there has not been command responsibility attached to these events and others, and the horrific crimes that were committed in the Pejës region. We are working with Belgrade on many aspects of that. How's that going? How's that cooperation going? The cooperation with Belgrade is very good. We have a very good, close relationship. With Serbian prosecution in Belgrade, with the Serbian right? prosecutors, we do. And I have to say, this is part of the transition that is now required. Because as you know, EULEX cannot remain here forever. And we are beginning to transition these investigations to Sadia, to the local prosecutors who are ready to take this on. And I should also indicate that just recently, EULEX has agreed that money will be provided for additional training in war crimes for war crimes prosecutors, local and investigators. But the point is that we are cooperating with Belgrade. We have a good relationship with them. They said in the same panel, can I just tell you that in the same panel in Belgrade, they said they have excellent cooperation. Vukcevic, the head prosecutor there, said they have excellent relationship with EULEX. And can you confirm that? Yes, I absolutely can. There is very good cooperation. It is strange, but we need to cooperate with Belgrade on these investigations. You will understand that we cannot extradite any of the suspects who live in Beograd, who live in Niš, who live elsewhere. It's not possible. It's not going to happen. That's great, but why then we have so little results if that cooperation is good? Cooperation is good. These trials are very complex. Why was it the ICTY commenced decades ago and is just wrapping up today with the residual mechanism that they're putting in place? These war crimes trials are incredibly complex,
very difficult to prosecute. They're not simple crime that you would expect a murder or a homicide. They're very complex, and the theories are very complex. But I have to say that It's true, but if a journalist could collect all these documents and could actually make something like this, why cannot two prosecutions in Pristina and Belgrade come up with much more cases than one to prosecute? Well, we have come up with more cases in the Pejë region. As people are aware, we are exhuming grave sites in Rashka, Runica, and in Rizala, the new site. We are also deeply involved in the Dubrava prison incident. You will know that. The Meja case is a large massacre in which we provided the evidence to local judges, ULEX judges and local judges, resulted in warrants that have now been filed with Interpol and are now subject to international wanted notices or red notices for 14 persons that we know are outside of Kosovo and we highly suspect are within Serbia or Montenegro or elsewhere. That's the kind of work that ULEX prosecutors are doing and have achieved. It goes unnoted, 95% of it, because these investigations cannot be talked about. We cannot publicize what 95% of the work that we're doing. But I have to say our relationship with Belgrade is excellent. But 14 suspects in Serbia, and you saying that you have a great relationship with Serbia, but them being in Serbia and not being handed over, what does that say? As you'll understand, that cuts across many lines, not just legal but political. You'll understand that there is no recognition in Belgrade that this is a sovereign state. And so there cannot be an extradition treaty between the two. Why should that matter? You, ULEX, have a good relationship with the prosecution there. You want these people, you say they are in Serbia. Is it political status stopping them not being caught? Is it the independence of Kosovo? If you had about an hour, I could explain the legal difficulties that we have with suspects that are in Serbia beyond our reach. I can't explain it except to say that there is will to assist us in these investigations, to indict where there's sufficient evidence to indict and to arrest. We are working with Belgrade, we have a good relationship with them, and the indictments that have gone forward, including the Interpol notices which have recently gone out, the red notices for arrests of numerous people in Belgrade is evidence of that. I have to say the film is hard and a biting example of what happened in the Pejë region, and it's an excellent film. But the story that is created from that film is not evidence in court. And people need to understand this, is that the high test for evidence to be presented in court is extremely difficult, and prosecutors cannot be sufficient with just bare witnesses. We need corroboration, we need legal tests to be satisfied. It is extremely difficult work. So I have to say a lot of effort goes in and very little results can be seen by the public. But that is the story of international prosecutions, ad hoc tribunals, the ICTY and others. Faleminderit, zënim Blakaj. E ndigjum, interesant po më duket që është një gjë që na s'di a e kuptojmë mjaft, që kemi 10.000 viktima prej luftës, e në fund është vështirë, po thot edhe zëni Ratel tha, edhe pse janë prezentu shumë dhona dhe shumë filmi mirë, megjithatë nuk janë fakte që mujnë mu shfrytzu në gjykatë. Edhe fondi juj ka bo punë tillë që keni mbledh dhona, edhe a mendoni gjithashtu ju që s'janë të dëshmueshme në gjykatë edhe dhonat që i keni mbledh ju për këto viktimë? Në fakt, keni drejt, Fondi për Drejtën Humanitare, pothuajse për 16 vjet është duke mbledh ende dhona mbi viktimat e luftës, edhe keni drejt edhe për shifrat e viktimave. Në fakt, mbi 10.000 civil janë vra apo janë zhduk gjatë luftës Kosovë. Se është qaq vështirë me dëshmu pra? Deshta veç edhe diçka m'ju përmend para se të përgjigjem pyetjen e juaj. I pyet zonjën prokurore për sa viktima bëhet fjalë në këto rastet që janë ngrit kallëzimet penale. Me qenë se ne i monitorojmë gjykimet për luftën për krime luftë në Kosovë, kemi bërë një llogari e cila sigurisht nuk mund të jetë saktë, po të themi për afërt me plus minus 10%, edhe deri me tani para gjykatave në Kosovë janë spaku sipas dhonave që ne kemi mbledh prapë. Kërkoj falje nëse nuk janë sakta, janë akuzu dikun rreth 98 persona për krime lufte,
akuzu. Jo, prej vitit 99 deri në fund vitit 2014. 99 të akuzum? 98, po. Një pjesë e tyne janë lirusit pa fajshem, një pjesë ma e vogël janë denu, disa janë ikë prej burgut edhe si në kapë më korë, e kështu me radhë. Ne kemi tentu me llogarit në këto raste për sa viktima bëhet fjalë. Dikun rreth 600. Për gjitha këto raste. Është numër jashtëzakonisht i vogël në krahasim me numrin e gjitha viktimave. Kam frikë se kjo tregon që 16 vjet pas luftës në Kosovë, mbi 99% të viktimave, të familjeve tyne nuk kanë pa drejtësi. Edhe sigurisht nëse vazhdohet me këtë tempo, kam frikë që shumica prej tyre s'do të shohin. Pse po mendeni ju zotni Blakaj që ka ardhur deri te kjo? E ndigjuam zëniratar të thonë që ka bashkëpunim mes dy prokurorive, Prishtinë, Beograd, pse po mendoni që ka ardhur deri te kjo që veç 600? Zote Ratel ka drejt, gjykimet për krime lufte janë jashtëzakonisht komplekse. Ne jemi dëshmitar s'paku ne që i përcjellim gjykimet për krime lufte se si po dështojnë këto lanë për krime lufte, çfarë problemi është me mbrojtjen e dëshmitarëve, me sigurimin e tyre kështu me radhë, edhe procedura është jashtëzakonisht e gjatë. Me analizu një rast për krime luftës që ka ndodhur në rajonin e Pejës, krimi luftës nuk ka qenë shumë i randë, themi. I randë ka të bëjë me dëmtim të pronës, respektivisht me djegje të shtëpisë dhe dëbim. Një akuzum, provat janë konë të qarta, dëshmitar ka pas, domethënë rasti paka shumë i thjesht, ka zgjatë 7 vjet. Prej ngritjes prej bamjes kallëzimit penal deri në aktgjykimin e edhe me fakte, dikush që e ka pa. Edhe rasti shumë i thjeshtë, domethënë vetëm me të akuzum. Këto raste zgjasin shumë. Mirë po unë mendoj që për me një fjalë me përfshi, mungon vullneti politik që të procesohen më shumë lanë për krime lufte, edhe këtë them edhe në Serbi, edhe në Kosovë. E përmendi dikush prej panelistëve që kur vjen puna te hierarkia më e lartë, komanduese, dhoma speciale për krime lufte në Serbi nuk vazhdon tutje e as prokuroria, thjesht e ndërprejnë aty. Mirë, zotni Gashi, çka ka mujtë mu bo, e njim shumë shpesh që të fjalën mungon vullnet politik. Apo ma përkthen në veprime reale që kanë mujnë mu bo edhe për kundër gjithë këtyne sfidave, 15 vjet tash pas luftës. Po, ajo që duhet më konstatu në Kosovë, që konstatuar në dokumentar për pjesën e Serbisë, është që ka shumë viktima, ka mira viktima, po ka njerëz shumë pak në burg. Ndoshta sot mi numëron në burgjet e Kosovës janë 5 deri në 10 njerëz që janë të umajt për krimet luftës. Ajo që është të vazhdu në këtë trendin, në këtë punën e hetimit krimeve të luftës, është që viktimat e krimeve të luftës janë vazhdimisht të urrajt, kisha thonë, të urrajt me faktin që dikush është të jetu këto raste, dikush është të marrë me këto raste, edhe një ditë... Qështu rejt, 700 raste i ka e Uleksi, për thotë. Në rregull është 700 raste i ka Uleksi, mirë po sa raste i ka në gjykat, sa njerëz i ka të dënuar sot në burgjet e Kosovës. Jem mësu me i dëgju gjithmonë të na thonë që janë të uhetu, janë 700 njerëz, janë 700 të dyshimt, hetimet janë shumë komplekse, mirë po viktimat sot nuk e kanë ndjenjen, nuk e kanë marrë të drejtën e tyre. Të akuzumt nuk janë në burg. Kjo duhet më konstatu. Përmend probleme me dëshmitarët, ne seriozisht kemi pas probleme me disa dëshmitarë që kanë mujtë me qenë kërcënu, mirë po problemin më të madhe kemi që në Kosovë, shumica e dëshmitarëve tash kanë vdek. Kanë shku 16 vjet, pjesa më e madhe e njerëzve që i kanë pa krimet kanë qenë të moshës të plakur, pleq, edhe ata sot më nuk jetojnë për vdekjes natyrale. A jetu thonë që është strategji e qëllimshme me u zgjat, zhagit, procedura që në fund mu harru kjo punë? Nuk e di, unë po vazhdoj me menu që është të ju dhanë sërisht viktimave një shpresë. Një shpresë tjetër është të ju dhanë me gjykatën speciale, cila predispozitat që me ndodhe njëjta gjë, si me Uleksin, si me unë mikun, janë shumë të mëdha. Seriozisht kanë marrë dhe kanë me thonë, sërisht kanë marrë dhe me na thonë që nuk ka pas boll dëshmitar dhe s'ke mujt me provu
Ndërsa viktimat E kanë ju me në vazhdu. drejtësia Kosovë, a keni besim që kur ta marrim tont, ndoshta e bojnë shumë e ma mirë? Problemet e tonë është me kriju fillimisht besimin të njerëz, që njerëz të marrë dhe mirë dëshmu, po ashtu mi ngrit këto kapacitete. Euleksi pej 2008-ës në ka thonë që është të ngrit kapacitetet e prokurorët vendor, edhe të i trajnu ata dhe të kriju mundësi mirë, po dhana që na i dha prokuroria Morina, po ashtu edhe dhana që i ka Prokuroria Speciale na tregojnë që shumë pak raste ju kanë besu dhe i tashtë. Edhe janë shumë pak prokurorë për mu përballë. Prej 700-ve, 17. Prej 700-ve 17. Edhe janë Prokuroria Speciale besoj i ka 12 prokurorë. Qysh kanë me mbri me 12 prokurorë mi hetu mbi 10.000 vrasje. Mos flasim për krime tjera, plagosje, mos flasim për dhunimet që janë me shumë ma fish. A me të vërtet është dashtë me prit me na dhane u leksi këtu? A kena mujt, edhe nëse jo prokuroria, a kena mujt me bo diçka tjetër në? A kemi pas ndalume, pik? Fillimisht kemi dështu në mbledhjen e dhanës të parë. Sa viktima i kemi. Në asnjë institucion në Kosovë, institucion shtetënor, nuk ka dhana. Sa njerëz janë të vramë. Nuk është që s'ka dhana, që fondi i kam ledh plot dhana ka të para. Fondi kam ledh mirë, po nuk organet e ndjekjes nuk i kanë dhana. Në Prokuroritë Kosovës me shkusat me kërku me i pyet sa njerëz kanë vdek në 1999, në 1998, nuk din me ta dhënë këtë shifër. Edhe nuk e di çu shmujnë me nis hetime kur nuk kanë numër të viktimave. A është vështirë me nxjerrë çto? Po, besoj që na jetojmë Kosovë. Kosova për momentin i ka 8.000 policë. 8.000 policë vetëm ka një viktimë me identifiku, banë 8.000 viktima të identifikume, 8.000 emra. Duhet vetëm më dhanë detyra. Faleminderit. Në këtë moment veç kisha dashur me i një edhe anëtarët e familjes që këtu nëse kanë ai pyetje. 16 vjeçarin që ka qenë atëherë 99-ën Erzen Lushin e kemi këtu me neve. Faleminderit që ki qenë edhe në film, që ki marrë pjesë. Edhe faleminderit sa që erdhe këtu Erzen. Edhe mirë, kemi pyetje prej zotnis. Urdhna. Marrë pjesë në këtë diskutim, unë si përcjell si këtij gjykimi për cilën u bë fjalë në këtë film. Edhe faleminderit një avokat që keni marrë pjesë edhe në film, edhe që i keni përfasu viktimat vazhdimisht edhe në gjykim edhe punën. Ju lutem, po deshta vetëm diçka lidhur me këtë vendim që u marrë edhe që është prish vendimi me të cilin janë shpallë fajtorë dhe janë gjyku ata persone për cilët bëhet fjalë këtu. Vërtet, unë para disa dite e kam marrë vendimin e gjykatës apelit të Serbisë, me të cilin prishet aktgjykimi i shkallës parë i gjykatës lartë të Beogradit, këtij repartit për krimet luftës. Shqiqoni, është interesant vetëm dispozitivi i atij aktvendimi. Në aktvendim thuhet se prishet aktgjykimi i tëri, edhe pse nuk përmenden fare gati, vetëm se përmendet se është ushtru ankesa nga prokurori i Beogradit. Ndërkaq, prishet i tëri aktgjykimi, edhe pse me asnjë fjalë nuk trajtohet në asnjë moment ankesa e prokurorit. Prandaj kjo është një indikacion, sepse këtu e shohim se Serbia vërtet nuk është e gatshme që të ballafaqohet me krimet e luftës që i kanë bërë serbët. Është interesant se me rastin e shpalljes së aktgjykimit, edhe në aktgjykimin e përpiluar me shkrim, është thënë se krimet e luftës, këto krime në këto 4 fshatra, i ka kry ushtria e rregullt e Serbisë. Edhe ka dhënë arsyetimin atje se këta kanë qenë persona të cilët kanë pas librezat ushtarake, se kanë përdor mjetet ushtarake, teknikën ushtarake, të gjitha ato edhe... Mirë, a keni pyetje për ndonjën për panelit? Unë veç deshta me dhonë një sqarim lidhur me këte. Është e qartë, që shka shku gjykimi, kemi monitoru edhe kemi raportu vazhdimisht. Se kom monitoru 5 vjetë gati, unë kom qenë i përcjellës i këtij gjykimi. Faleminderit shumë, faleminderit që ju inkuadru në debat. A ka ndonjë prej familjarëve që don me pështru pyetje? Urdhani. Zotni Rejq Kelmendi. Nga cili fshat? Rejq? Nga Qyshku. Urdhna. Më antar të familjes i kom dhamë. Jam ai person si kom bjetu në masakër, edhe bashkë
kur pej që 15 vite, rregullisht, hapi dëshmi, asë një sen dhe i tash unë s'kum pas i kem bo. Sa herë po më intereson bashkë të një dhonë dëshmi? Suedi jem konë në Beograd 2 herë. Në Beograd jem shku në kanë quë Badihava, unë e kum dit, bile një gazetar ku i thëshe Badihava nuk e kuptoj ke kot, ky gazetari, kot jem shku në, më dëshmu kretë dëshmitar, 13 vetë dëshmitar në të rejnësëm. E Mustafa, si po thot, ka vjertë më planifiku, se unë s'kom pranu më shkue, kum besu në ata shakandicit, kem shkue me një farë kur farë sigurie s'kem pas, veç apet mirë kem kalu, e kem dhonë dëshmin, kur gjo pe asaj dëshmije nuk ka bërë. Na gabimi janë është si kem shku më dëshmu atje, për Sërb, banor, Kosovar, kanë bo masakra në qyshk, e gjithë ka kanë bo Kosovarjen ata. Pse mu dënu në Beograd, të konë mu dënu në Kosovë. Atëre dëshmija, neves na kanë zonë vend hiç, na jem dëshmitar kot, jem na që kem dhe që tash unë që 15 vite që kum dhonë, dëshmi kur një pej Adriatik Kelmendi të konë i rija i, so ka nisë më punu, ka ardhë mas pari, e kem dhonë dëshmi qka e kem përjetue, dhe të gjonë cëllë një dëshmitar të sakt qka njën, 4-5 dëshmitar. Kalëzëm për kënd tjetër, cilat organizata, a ke dhonë për unë mikun? Ardiani si e ka përjetu gjithë kohën në gjarë, në që shukon, se mune kum ikë për asaj sobës i kanë pushkatu ata, në 8 vetë, unë i 9 i kom pështu, nuk e di që a bon tani, veç gjithë kohën Ardiani o konë. Atje se përdu mja që pagat, na kur gjo jeta nuk kem bon, nuk kem hiq asë nisen, na dëshmitarë. Jem të shgenymë, shkur të tërë, une mo dëshmi, mu kanë vra në mantarë familjes, une mo dëshmi kujna nuk ka nevoj më ardhë, të une më lypë dëshmi se o hupe dhe besimi. Krejt, une ma fort i këm besu në të shakandicit, si kur o shku atje, veç si nuk o re në salë. Atje si kish më shku për Sara jem, kalon mu në gjyst, atër maltetojshin mu. Dhe qaj mu shkur të tropë mu i më i thonë qaj pisi, si ka bon masakër në qyshk, ma bëj ke mu kështu. Unë nuk jam i thirun aty, unë jam i thirun, po në salë vallahi. E jam i thirun unë për me kalzu që ata që e kom pa. Unë nuk di, unë ku mujtë me i thonë si mu mi kanë marë 50.000 marka atëherë. Po se hapëzari ato heqas, ajo të hupë dëshmija. Po dëshmijë të sakt, jënë gjallë hala, se mire folja i si jënë dek. Kretë plesht në qyshk i kanë leon, edhe thmini kanë leon. Këta tjerë që ka vy diqka, kretë i kanë vra. A fati si kum vjetu, unë që shokon, më falë njësë në ashta... Falimderit shumë, falimderit shumë që ki dëshmu mas pari deta, po të kuptoj plëtsisht, edhe unë i kisha qenë dëshprumet, kisha qenë vend tondit, pak më kujtu, edhe po të kuptoj plëtsisht. Rzen, po Kreshniku thanë është ta kanë vdek kejt vjetrit, po që je prej trive që ke me dëshmitar, a menon, po, a menon që ki me dëshmu hala dhe a ki vullnet dhe shpres në fund që ka me pas një farë drejtësie, a jo? Nëse përket, unë e Ardiani jemi të njëtës moshë, në më thonë, jemi linë dhe jemi rritë bashkë, për shatë kemi qenë edhe shokë, dy të mi konë të pjestarët asaj në gjarët të 14 muaj. Nuk po di, sot pak mu këput shpresa për me dëshmu matutje, për arsye se po shije se sa për zhagite në proceset gjyqësore. Ne edhe në Beograd nuk është që kemi shpresu qa shumë në gjyq, mirë po edhe thëmë drejten edhe jemi zhgëny me vendimin e gjyq që ka qenë, po pak sa jemi konë të knaqën, o konë që jenë dënu që armata serbe e ka këmi masakre në qyshk. Mirë po në që se veç vazhdojnë kështu më zhagir këtu procese, si nga ana prokurorisë, si nga ana e gjyqësorit, atëherë me të vërtet ka më konë shumë problem, se si sta dhe Reza ma herë që jenë konë shumë intervistat, dhe më thonë prej 99-ës dhe deri në 2015 jenë intervistat pa numër ta që më thonë edhe na faktikisht një milio dhe psikikisht një milio me... Ju kuptoj plotësisht. Për fund, zënja Morina dhe zëtni Ratel,
po i ndigjoni viktimat, jënë lodhë, me gjithate, tash zvoni e kemi pas një kriminal Gjerman që ka marrë pjesë në Auschwitz, tash është gati të vdek, me gjithate tash kam vendos me akuzu. është shumë interesant, 67 vjetë masi që ka ndodhë Auschwitzi. A mendoni që deri që atëherë kemi përgjithmonë me kalu me dekada mu marë hala me krimet luftës, edhe nështë tas keni me pas mu njerëz gjallë që kanë me qenë gatshëm me bashkëpunu me ju. Për fat, krimet e luftës e krimet e kundër njerëzimit nuk parashkrohen, nuk vjetërsohen asnjëherë dhe herdukur që zinën kryesit e tyre mund bëhet ndjekja penale. Mirë po ne, jo që dojmë me lanë aq me prit, po kushtet kur mungojnë, kur nuk ki qasje, në prova, kur se ki kryesin qasshëm që s'munësh me kap, kur jetoj një jurisdikcion tjetër, është vështirë, po të mban kjo shpresë që deri sa të janë gjallë kryesit, potencialisht mund t'i ndjekin. E këto që tha Kreshnikut, jënë 8.000 policëve që ka një intervist me bo në vjetë, jënë 8.000 viktima. A mendoni që kjo mundet mu arrit edhe nëse kryeshësis janë këto? Kreshniku e boni një krahësim të mirë, po une më thoni janë tjetër gjithë kësaj pune. Gjithë puna jonë varet prej edhe punës tjere të fillu prej policisë, prej gatishmërisë dëshmitarve, prej dëshmitarve sa mendja tyne i manë edhe më tutje, sa kanë memorje në rregull. Kemi probleme edhe me të ndërtimin e kapaciteteve. Nuk o të mungu, zonja Morina. Është e vërtet, për të thëmë diçka tjetër. Është një njësit për hetimin e krimeve të luftës në policinë e Kosovës, që deri tani është të heq prej Uleksit. Mirë po, ka mungesë kapaciteteve të vendorëve, është një numër shumë i vogël i tyne. Edhe ata janë rekrutu shumë vonë dhe s'kan arrit me i marë përvojat prej prokurorëve të Uleksit. Unë sot e kam pas një takim me udhëhecin edhe nga una Uleksit, edhe një major vendor që është zgjedh udhëheci njësitit. Ta kanë probleme elementare, ata kanë probleme me vetura, me logjistika, ata kanë vetëm një vetur vendor. Edhe është vështirë me dalë në për teren. Ai vullneti politik që u përmend me të vërtet duhet me anë shprehje tash në gjitha frontet me angazhu resurse, sepse nëse një halk s'punon, nëse policia nuk jeton, prokuroria ka kot, nëse prokuroria s'punon, kurgjë nuk shkon në gjykatë. Mirë, zotni Ratel, in the end, you've got 700 cases, which I'm afraid are similar to what UNMIK told us that they were giving to you before they left. Here we go, déjà vu, we see another mission going in a year or so, and you have 700 cases passing on to the locals. How on earth does this reckon with the money and hope that was spent in your mission? First of all, I do want to thank the witnesses and the victims who have testified, and I know the frustrating process that is the legal process. I want to thank you for your courage in giving evidence, and I encourage you to please stay with the system. I know it is incredibly difficult. Your story is the same story that is told by many victims and many witnesses at the ad hoc tribunals in The Hague, at ICTR and ICTY. It is a very long process. The hope is that at the end of that process, there will be some justice, and that's what you have to hope for. I will say you're correct that we did inherit a very onerous task from UNMIK, and I can agree that the 700 cases that we have in progress is daunting. We have 190 that are now in SBRK that we are working on. We have limited resources, and it is true that we could do with much more. It is always the truth. It is difficult to decide which cases can go ahead and which cases, at the end of the day, you can prove. You will know that we are working on Rizala at the grave site there. You will know that we have opened new grave sites recently, that we are moving forward with what we consider to be the most serious war crimes, including Globovac and the other cases that you may be aware of. But what happens when you leave with these cases? Let's presume end of 2016, as it is, UNMIK needs to either smaller, close down, transform. What happens with all this material you have collected? That is a very fair question. It's extremely appropriate that you ask that question. Other people ask that question now, because it is totally inappropriate for the international community to leave
Kosovo without a proper handover. And we are working on that now. You will know and you'll have heard that my chefe, my chief, we are working with her prosecutors to get them up to speed as quickly as we can with training, with advanced techniques. We are working with Department of Forensic Medicine, which is a local institution now run by locals with a lot of assistance from ULEX, from the International Committee of the Red Cross, from pathologists, from others on this advanced investigation techniques. But we are working with prosecutors and with new war crimes investigators within the Kosovo police to form a unit to advance these investigations. Is there enough time? Is there enough resources? There's never enough time and there's never enough resources, but we are trying to do as much as we can in the limited time we have available. Faleminderit gjithëve që ishit këtu.